Shqipëria po përjeton një vit rekord të turizmit, ashtu si çdo qytet i vendit dhe Elbasani ka pasur dy fish më tepër vizitor nga viti i shkuar. Këtë e konfirmojnë jo vetëm numri i lartë i turistëve në rrugët e qytetit, por edhe dokumentimi i vizitave në Muzeun Etnografik të Elbasanit. Drejtoresha e Qendrës së Trashëgimisë Kulturore, Silva Belegu, tregon për televizionin Skamba se muzeu ka pasur një bum turistësh, të cilët vlerësojnë arkitekturën dhe jo vetëm. Zonja Belegu, në Shqipëri ka pasur një bum turistik këtë vit. Si kanë qenë numri vizitorëve në Elbasan, në muzeun më saktë? Po, është vërtet dhe në muze ne kemi pasur shumë vizita dhe për këtë jemi shumë të kënaqur, duke pasur parasysh periudhën vjet të sezonit turistik, do të thotë fletet nga maji deri në shtator. Shtatori nuk ka mbaruar akoma, por mund të them që në shifra jemi dy fishin e vizitorëve të vjetshëm. Dhe këto janë vetëm persona që kanë hyrë me bilet, duke mos llogaritur dhe të tjerat pastaj sepse gjithmonë e dile e fundit e muajit ka qenë vizita, hyrja ka qenë e lirë për shtetasit shqiptar, plus ditët e festave, për shembull në maj kemi pasur festat, disa festa kombëtare që kanë lidhje me muzeun dhe me trashëgimin, kështu që jemi shumë të lumtur. Ky ka qenë një vit që ka risjell dhe agjensit. Vjet kemi pasur pak nga agjensit që sillnin grupe turistësh, kurse këtë vit kemi pasur shumë. Kemi pasur agjensi kombëtare, kuptohet, që kanë vendodhje në Elbasan, por dhe kemi pasur shumë dhe nga Tirana. Kështu që jemi shumë të kënaqur. Ajo punë që kemi bërë vite më parë në kontaktimin e këtyre agjensive, por duke qenë se mbas periudhës së Covidit ka pasur, domethënë, nuk ishte lehtë rimëkëmbja për sa i përket turistëve, dhe duke pasur parasysh që Elbasani nuk ka gjatë periudhës së sezonit turistik, ne nuk kemi ato turizmin bregdetar, le të themi, por kemi turizmin kulturor dhe ka pasur shumë vizitor, pjesa më e madhe kanë qenë gjerman, ato që kanë ardhur shumë në grupe, spanjoll shumë, kurse personat që kanë ardhur individualisht kemi pasur shumë italian. Muzeu Etnografik i Elbasanit, për nga lloj, kultura dhe originaliteti i tij, është një nga më të rrallët në vend, por për çfarë interesohen vizitorët të shohin më tepër në këtë muze? Kur vin me ide të qarta se çfarë do shikojnë dhe kur dalin, përshtypjet e tyre kanë qenë që ka qenë një nga muzeet që i ka pëlqyer më shumë. Duke qenë se muzeu jep pikërisht se si jetohej, veshjet, dhomat, orendit etj. Kjo i ka bërë që t'i pëlqej dhe kuptohet. Pamërsisht se jo të gjithë janë ekspert, por arrin që të kuptojnë që objektet janë originale, kështu që pjesa më e madhe ka qenë shumë të kënaqur, si në grupe, ashtu në grupe patjetër sepse gjithmonë dhe vinë dhe shtohen, por edhe individualisht ne kemi një libër shënimesh dhe shënimet janë nga më të bukurat që lejnë për muzeun. Kështu që jemi me vërtet shumë të kënaqur. Në Muzeun Etnografik në Elbasan pasqyrohet jeta e një familje qytetare elbasanase, në një shtëpi karakteristike të ndërtuar me çardak, e cila edhe për nga arkitektura është një ndërtesë e veçantë. Këtë e konfirmon dhe Vilma Igishta, që e viziton muzeun sa herë kthehet në Shqipëri. Më thua që është hera 4 ose 5 që e viziton Muzeun e Elbasanit, realisht çfarë të shtyn ta vizitosh kaq shpesh? Po e para sepse unë këtu jam vajzë, dhe kam 23 vite që jetoj a shtetit dhe më pëlqen që të gjej gjithmonë rënjët. Etnografin, historinë e qytetit edhe të gjithë vendit tonë. Tuke qenë jashtë, i vlerësoj më shumë këto vlera, mendoj. Sa herë që rikthehesh? Po, vi gjithmonë, se pastaj më pëlqen dhe arti, fotografia, dhe andej shkoj vizitoj gjithmonë të gjithë muzeet. Edhe më pëlqen se muzeu jonë ka ngelur akoma në epokën e gurit, në një farë mënyre, dhe mu epoka e gurit më pëlqen akoma. Objektet më të vizitueshme janë Muzeu Etnografik, Kalaja Fushore e Elbasanit që daton në shekullin e 15 e Eroson, Bazilika Paleo-Kristiane e Bezistanit e zbuluar vitet e fundit, monumentet historike, natyrore, si Rapi i Bezistanit, objektet e kultit e të tjerë.